faktori bos është gjeneza, gjenotipi edhe fenotipi. Edhe faktori jashtëm, mirë po, faktori gjenetik është e para, se bartët prej brezit në brez. Nëse njeri prej prindve ka alergji, gjasat janë 50% që të ketë edhe pasardhësit tina. Do të thotë është me bazë gjenetike. Mandej, faktorë të cilët po ndikojnë në rritjen e alergjive janë të shumtë. Ushqimet, ngroja globale, zhvillimi i industrializmit, të gjitha këto, ndotja ambientit, për arsye se sa më i ndotën që të jetë ambienti në vendet urbane, atëherë rritet antigjeniteti i alergjenit. Do të thotë fuqizohet veprimi i alergjenit që me ndiku ma fuqishëm në organizëm. Më i keq është poleni në qytet, se sa, kështu më kjarë të sqarojmë, se sa polenet në fshatra. Më thonë Për shkak, pikrish, për shkak të ambientit të pastër. thon, kjo është ajo që unë, synimi i emisioneve është me folë për, me gjuhën popullore, më jo për shtatë, asë janë visës atje që është ullë para televizionit dhe për shikën emisionin rejnëse dhe për përbalet me alergji, qofta ja, qofta i antar i familjes. Qka duhet me bo nëse një person ka lojet e ndryshme të alergjive, po konkretisht në polen? A E çka mandej duhet kalojme edhe të plugun e i shpisë? tash pikë pari, nëse ka simptoma, do të thotë një lutem të shtimarrje dhjetunëve, referon nana për ftofje të shpeshta, bronhite të shpeshta, duhet të konsultoj mjekun adekuat për këtë, alergologun. Tash varet ku lajmërohet, apo te pediatri, me referencë të pediatrit, apo të mjekut familjar, të shkon te alergologu për të bërë testimin, për të bërë diagnostikimi i këtyre pacientëve, të bërë determinimi se në cilën, do më thonë, në cilin alergjen është fjala, se në qka ka alergji. Se mund të ketë alergji në pluhën shtëpiak, mund të ketë në mykra, mund të ketë në gëzofin e shtazve, mund të ketë edhe në polene, qoftë të ulta apo të larta, edhe në shkurë, edhe në shkure. Kështu që për këtë arsye nevojitet një diagnostik e mirëfillt, të cilat realizohen, do të më thotë, përmes të provave kutane, po edhe përmes testeve serologjike, apo përmes gjakut, ku bëhet determinimi i alergjenve.